Kur e fati treditor I dhënjes së arsyetimit të një vendimi gjyqësor ka skaduar, kolegji zgjedhor ende nuk ka dhënë asgjë të shkruar, siç e detyron ligji, asnjë arsye për vendimin e turpshëm të tre ditëve më parë. Askush nuk e di arsyen pse kolegji ka legjitimuar veprimet e palishme të Komisionit Qendror të Vjedhjeve dhe trupi gjykus nuk ka marrë mundimin të shpjegohet për vendimin e dhënë, pa çka se ligji e detyron të shprehet brënda tre ditësh e pa e qarë kokën hiç fare për faktin se kjo është një çështje që intereson mbar opinionit publik, ashtu si dhe miqve e partnerve ndërkombëtar të Shqipërisë. Pra sot, tre ditë pas ati vendimi, që I randesh kushtetutës, ligjit, opinionit qartë të shprehur në raportin e Odirit, dhe vetë praktikës zgjedhore në Shqipëri, ne ndeshemi me një shkelje të re të ligjit, nga vetë gjykatësit e thirrur të bëjnë drejtësi në emër të ligjit. E në ndërkohë, Saliu vijoi sot të flasë broçkullë, që tregojnë qartë, hapur, aqik, se është ai që orkestron gjithë këtë maskaradë me një KQZ në shkeljet ligjit e një kolegj që ligjiron shkeljen e KQZ-s. Ne shohim dhe kuptojmë gjithçka ndodh. Fitoria jonë e realizuar në sytë e gjithë shqiptarëve na mundëson që të jemi plotësisht të kthjellët lidhur me gjithë sa ka ndodhur pas numërimit të votave në Tiranë, ku dolën fitues. Produkti I neveritshëm I ndërhyrjes së KQZ-s në proces, ku nuk përputhen gjykundi, fletë të votimit me numrin e votuesve, bind çdo qorrë, çdo shurdh, se çka ka ndodhur është një kanibalizëm I mirëfillt me votat e popullit, për të përmbysur në tavolinë një rezultat që I gjithë populli e pa me sy, e dëgjoj me vesh, drejt për drejt, në ekranin e televizorit. Qëndrimet e qarta të misionit Odirit dhe të miqve partnerve të tjerë, lidhur me veprimet e KQZ-s për përmbysjen e rezultatit në tavolinë, janë në përputhje plot me këndvështrimin tonë. Rregullat e lojës nuk mund të ndryshojnë në fund lojës, dhe këtë e thot qartë edhe vendimi gjykatës supreme amerikane në rastin e kontestit gjyqësor mes George Bushit dhe Al Gore-it, të cilin Saliu e dëgjova të përmend sot si shumë gjëra tjera, pa I ditur as përmbajtjen, as kuptimin. Bindja jonë se e drejta e qartë si dielli nuk mund mbulohet me shoshën e marrëzive e presioneve të Saliut, na bën të besojmë që bota demokratike nuk do të mbyll syt përpara këtij kanibalizmi zgjedhor dhe ligjor, që nuk ka lidhje me standardet demokratike dhe nuk paralajmëron fatkeqësisht asgjë të mirë për Shqipërinë. Përsërisim sot apelin për komunitetin ndërkombëtar që të ndërhyjë urgjentisht të kërkuar një ekspertizë të pavarur për një çështje kaq thelbësore, e cila po nuk u gjykua në respekt kushtetutës, ligjit dhe vullnetit zgjedhësve, do të kthehet në një minë me sahat për ekuilibrat e brisht politik, social e ekonomik të vendit. Ne sot depozituam padinë tjetër, të kërkuar të drejtën dhe vetëm të drejtën, dhe të vazhdojmë të përpiqemi për ta gjetur këtë drejtë në rrugën ligjore deri në sekondën e fundit. Por askush nuk duhet mendoj se shkelja kësaj drejtë deri në fund në rrugën ligjore mund të mbyllë këtë histori grabitje të paturpshme si çudinë e radhës që harohet pas tre ditësh. Saliu e kërkon me çdo kusht e mjet Tiranën, që asnjëherë nuk e ka fituar dot me votë, por është e sigurt se fitoria e Vjedhur s'është asgjë tjetër, vetëse gropa që ai po i hap pushtetit të tij pa dinë e pa iman. Ashtu siç është e sigurt se të gjithë ata që po e ndihmojnë në këtë grabitje më shumë herët sa vonë do të përgjigjen para ligjit për shkeljen e kushtetutës
dhe në përkëmbjen e popullit sovran. Në mbyllje përsëri, Kolegji I të premtes ka dhënë një vendim që ne nuk e pranojmë dhe duke mos dhënë as arsyetimin atij vendimi, siç e kërkon ligji, ka treguar botërisht se nuk është as I pavarur, as I paanshëm, as I gatshëm të fshehë varësinë vet nga Saliu. Aq më keq për ta. Ne jemi këtu të gatshëm të përballemi me të keqen dhe të rivendosim demokracinë me çdo sakrificë. Faleminderit.